relativisht miqësor që keni pasur jo publik me zotin Basha tek ky reagim i fundit zotit Basha? Ktu. Po. Tani, ai që ka ndodhur është sondazhe zotit Basha të regojnë bindshëm forcë të tretë në Shqipëri. Së dyti, e vetëmja garë sot reale në Shqipëri është PSLS-i për vendin e parë. Këtë mbaj shnim. PSLS-i? Po, detyra e zotit Basha në tre orët e errësirës, që ka marë është të provokoj LS-in në mënyrë që LS-ia të merret sa më shumë me zotin Basha dhe me shpresën që në këtë mënyrë disa demokratë që kanë ikur nga zoti Basha dhe kanë ardhur tek LS-ia, ndoshta mund të kthehen te zoti Basha duke u thënë që shikoj se ne do heqim njerëzit nga puna dhe do vim në koalicion dhe kudo këta kanë shpërndarë këtë direktivë. Ideja që ju jeni gjithmonë e mesme e ardhë që bën qeverinë nuk do ekzistojë më jemi, nga një koalicion me bazë gjerë. Ne nuk kemi e mesmja e ardhë, ne jemi forca kryesore e stabilitetit, e përgjegjshmërisë dhe demokracisë Shqipëri, dhe jemi sot forca e parë dhe do të jemi forca kryesore qeverisë në një aleancë edhe pa PS-n. Një përgjegjshmëri pa PS-n e Ramës dhe pa PD-n e Bashkë. Ata të bëjnë çdo përpjekje, për të friksuar shqiptarët. Do kenë një fat shumë të keq se sa doktori im i dashur në 94-ën me referendumin për kushtetutën. Ne mbani më mbesoj. Për herë të parë politika shqiptare po bëhet më e përgjeshme, tha zot.